Ky është epizodi i parë tu i bo thajt në shtëpi. Ew. What the fuck? Jam kanë në Rossmann, e kom blej qit dritën, që shkallëzova e kom blej një lim tjetër. Kom blej një Fanta Exotic që nuk është si e Kosovës, e ka shijen shumë ma të keqe. 45 minuta më ka vy me i qiru thajt. Okej, tash me primer i kryta. O, tash do të me qitë qëtë farë base coat. Kom qitë qëtë në tokë. Më duket e pikë është një në... Ose... Tash të qenë ngjyra po e bukur është. Oh. This is the finished look. I kom knaq për herë të parë, i kom knaq krejt, për dora tjetër.